Jemi të thirrur, jemi të thirrur të gjithë personali për t'ju ndihmuar do mjekëve, po ashtu ne jemi në fund të vitit shkollor dhe gjërat pak i dim gjërat dhe jemi shumë kontakt me doktora, me pacientët dhe kemi një orar të punës pak ufi, kështu të quajtur, hymë në orën 6:30 të mëngjesit dhe do dalësh në atë minutë që s'keme fuqi. Thirrja është shumë e madhe për t'ju ndihmuar doktorave.